Shqipëria ka barazuar me shifra 2-2 ndaj Kroacisë dhe ka mbajtur ende shpresat për një kualifikim më tej. Goli i dytë nga Klaus Jasula solli një lumturi të madhe tek shqiptarët, vetëm për këtë arsye që të diskutohet deri në fund në ndeshjen kundër Spanjës, ajo bilet e historisë që na dërgon për te grupeve të europianit. A do të ndodhi? Mbetet që të shihet. Tani kalojmë pak në llogarinë e ekipeve që kalojnë më tej. Për te dy vendeve të para janë 4 vendet më të mira që mbajnë vendin e tretë nga 6 grupe që kalojnë më tej. Të gjithë kanë të qartë se me një fitore kundër Spanjës, Shqipëria zyrtarisht e kualifikuar, por në fakt, në mënyrën se si po shkon situata deri tani në Europian, edhe një pikë e mundshme kundër Spanjës, pra barazimi, mund të kalonte Shqipërinë për te fazën e grupeve të Europianit. Megjithëse gjasat janë të pakta për këtë skem, matematikisht është mundësia që kuqezin të kenë rastin për t'ja dalë edhe me një barazim në ndeshjen kundër Spanjës. Grupi A ka përfunduar 2 xhiro, ashtu si dhe grupi ynë. Gjermania ndodhe në vendin e parë me 6 pikë, Zvicra ndodhe në vendin e dytë me 4 pikë, Skocia në vendin e tretë me 1 pikë dhe Hungaria e katërta me 1 pikë. Ndeshja e fundit do të jetë me Skocisë dhe Hungarisë, dhe nëse këto dy ekipe përfundojnë në barazim, Skocia kalon në kotën e 2 pikëve, ajsa do të ketë edhe Shqipëria në rast barazimi me Spanjën. Por Shqipëria do të kalonte më tej dhe do të linte pas vetes Skocinë për shkakun e golavarazhit më të mirë. Kështu kuqezin siguroni një kombëtare të lënd pas vetes dhe pristin një kombinim të fundit nga një tjetër grup për të zyrtarizuar më tej. Gjasat janë domosdha që kjo dhuratë mund të vinte edhe nga grupi D, ku gjenden Holanda, Franca, Polonia dhe Austria. Ndeshja e radhës do të jetë mes Polonisë dhe Austrisë, dhe nëse këtu do të kishim një tjetër barazim, Shqipëria do të dilte sërish si për tyre, duke llogaritur Holanda dhe Francën që nuk bën gabime rrugës. E njëta situatë paraqitet edhe te grupi F, ku ndodhet Turqia, Portugalia, Çekia dhe Gjorgjia, ndërsa ndeshja e radhës do të jetë mes Çekisë dhe Gjorgjisë, të cilat kanë 0 pikë dhe duhet që ndeshja e tyre të përfundojë në barazim. Ndërkohë nëse Anglia fiton sot pasër ndaj Danimarkës, e njëta situatë paraqitet edhe te grupi C, ku ndeshja e fundit do të jetë mes Danimarkës dhe Serbisë. Dhe në rast barazimi mes tyre, Shqipëria do të kalonte Danimarkën për shkakun e golavarazhit. Pra, nuk është një skemë edhe aq e pamundur. Mes 4 ndeshjeve të fundit, duhet të dalin 2 barazime dhe të mëdhat të mos gabojnë rrugën e tyre, siç kanë bërë deri më tani, në mënyrë që Shqipëria të kalojë më tej, qoftë edhe me një pikë të mundshme të marrë kundër Spanjës. Fitoria është një detyrim dhe zyrtarizim për të kaluar më tej, por ndoshta edhe një barazim mund ta bëj Shqipërinë që të shkruhet në librat e historisë.